Mirë, këtu jemi te guri që ne e folim më para dhe për cilin jemi njësur që nga Rrëshenit. Jemi këtu në projnë e Gjrihes, kështu quhet, në Zallë Gjurgj, në bjeshket e bukura të Fanit. Këtu duke punuar në këtë shtegun këtu disa banorë për të hapur një shteg, një rrugë, kanë hasë në këtë gur, në këtë plak, është një lloj guri, është një gur shumë interesant, është gogja i madh, po ta shohim edhe kështu të shtrirë, dhe janë kujdesur që të mos e prishin, na kanë njoftuar, na kanë lajmëruar, kanë dërguar foto. Duke ruajtur për të parë sepse kanë vënë që është diçka e veçantë. Natyrisht, unë nuk jam njohës i mirë i piktogrameve dhe imazheve shkëmbore, por nganjëherë duke parë dhe duke lexuar për piktogramet, duke parë qoftë ato në fotografi nga Bovilla, Lepeniza dhe sidomos piktogramet e Rubikut, atëherë mendja më shkon që mund të jenë pikërisht këto piktogramet e famshme të lashtësisë. Një nga dashamirësit më të mëdhej të kulturës së mirëdites dhe që kontriboi për ta bërë zonën e Rubikut, për ta futur në zonë të mbrojtur pikërisht prej gjetjeve të tij kalas antike dhe piktogrameve të famshme të Rubikut, profesor Shpend Bengu ka bërë që atje të shpallet monument kulture dhe të jenë sot nga më të vizitueshmet me paketa turistike të shumta në radhë. Normal që unë komunikova me profesor Shpend Bengun, dhe ai donte disa fotografime më afër, video, për t'i parë më në detaj, dhe unë profesor këtu jam, në bjeshkët e Gjurgjës, jam afër gurit, dhe po bëj këtë punë, po t'i kaloj ja, me bëjnë përshtypje, që nga to vizatimet shkëmbore, kjo këtu, ja dhe kjo e mesit, më bën përshtypje sepse ka kryqe gjithandej ose unë nuk mund ti dëshifroj këto konfigurimet nëse kanë lidhje edhe me religjionin, por duke qenë shumë lashtësi prapse prap të vend nga një herë në pikpyetje, por gjithsesi po jap më në detaje. Për këtu duket që është, nuk është një dorë thjesht, nuk është një dorë kohët sotme, ma dje ase 500 viteve, pse jo ase 700 apo 1000 viteve, ka një gjë që një specialist i mirë mund të zbërthejë në detaje gjithë, për shembull gjithë këtë mozaik këtu, po ta vesh re, ose pjesën tjetër këtu në mes. Ja, edhe kjo këtu. Çfarë kanë dashur me thënë ai njeriu prehistorik? Çfarë ka dashur të sqaroj, të thoj dhe të lëj të shënuar pikrisht këtu mbi këtë plak. Ja gjitha këto që janë këtu. Diçka këtu është shputur, po pjesa kryesore është ruitur. Pra, nganjëherë të çon mendja dhe kujtesa, duke normal përmes leximit të librave, që si është shkruar historia e prehistorisë, do të thotë si e kanë bartur historinë. Pikrisht e kanë bartur përmes imazheve shkëmbore, ose të quajë ndryshe piktogram, me gjuhën e këtyre konvencionale të shënimeve të tilla në gurët e famshme, dhe kur e shoh kështu është edhe pak si petuçe, po një petuçe e madhe, e të duket si një faqe libri asaj kohe. Ja, pra i mendoni sa është një faqe libri sot dhe sa ka qenë një faqe libri në kohën e prehistorisë. E kjo është magjia e gjërave të vjetra, e zbulimeve të vjetra. Thoshte njëri, më shkruante shprehmisht, mbrëm, unë kam mesije që miqtë e shumë në Facebook më shkruajnë pikërisht për këtë lloj gjetjesh, sa herë kështu, dhe më thonë që nëse do të ndodhte një gjetje e tillë në një shtet tjetër siç është Franca me radhë, do të ishte një gjetje shumë e madhe. Unë uroj që këtë gjetje, pas dëshufimeve që do u bëjnë specialistët e Ministrisë së Kulturës, për cilët unë kam komunikuar dhe me Majlinën, drejtoreshën e drejtorisë rajonale të Shkodrës, dhe uroj që tu të dalë ajo që ne e mendojmë dhe që nëse të kthehet në një atraksion të jashtëzakonshëm rrugës së vjetër të dikurshme, që vinte nga Shkodra, kalonte në Orosh dhe vinte e kalonte për Konaj, për pjesën ku jemi këtu në Gjuç, dhe kalonte në qafën e Komit dhe pastaj për Prizren, nga rrugë kalimit kryesore shqiptare, kemi parasysh me Via Ignatin etj. Me radhë. Kështu që për të përfunduar,
uroj që ky të jetë një faqe re në datimet historike të zbulimeve interesante, edhe pse kaq e rastishme, një zbulim interesant që vjen nga historia e lashtë e trollit të Mirëditës. Kaq kisha, ky ishte guri, po lëm këtu në vetmin e tij, edhe në kujdesin e banorëve, edhe një herë duhet i përgëzoj shumë banorët e Fanit, Altinin që kishëm me vete, Altinin e Keshit, Kolinin, edhe gazetarë që erdhi, Visin, Kristianën dhe Martinin, që janë në disa televizione, që janë lezhë, miqtë e mi, pikrisht për ta bërë edhe më publike këtë gjetje dhe këtë gjë, cilat, siç e thash, do të shërbejë si një atraksion. Atraksion në zonën e Fanit. Pasi do mendohet, pasi të deduktohet mirë nga specialistët, për ta vënë në një vend të më të mirë edhe më të dukshëm, një shteg turistik ku pikërisht kësaj ulle do kenë mundësi turistët, pasi të shëtisin edhe shpellën e Badhës, pasi të shëtisin edhe bjeshket e Fanit, e me radhë të mund të vinë të vizitojnë edhe të atraksion turistik që lidhet me prehistorinë shqiptare. Tu nga Zalxhuxha po e mbyll të kronikë të shkurtër.